Për të folur më konkretisht për arsyet të cilat e kanë çuar pikërisht 70 persona nga shoqata e të larguarve nga puna në grevë, por natyrisht edhe për të folur për protestën e pritshme të opozitës ditën e premte, kam të ftuar në studio deputetën e Partisë Demokratike zonja Malinda Bregu. Mirëseerdhët zonja Bregu. Mirëmbrëma me sugjeta. Përpara se të nisim bisedën bashkë, do të kemi një lidhje të drejtpërdrejtë me Merita Haklajn, e cila ndodhet përpara grevistëve. Po Merita, cilat janë të rejat më të fundit? Reja më e fundit, Mirela, është sipas kontakti që pata edhe me përfaqësuesit e shoqatës të larguarve nga puna, ata thonë se tashmë leja për të ngritur çadrën ku ata janë të vendosur për të vazhduar grevën e tyre të uris është marrë. Dhe tashmë presim nga momenti në moment që çadra të rikthehet, le të themi, dhe të fillojë ndërtimi i saj, ndërkohë që ata që kanë vendosur të hyjnë në grevurie, që janë plot 10 persona, të nisin grevën e tyre të urisë dhe po, për të parë më tej se si do të zhvillohet ajo. Po, Merita, konkretisht ku do të zhvillohet greva e urisë? Që të orientohemi. Është pikërisht këtu në krah të kryeministrisë, tek lulishtja para piramidës, ku janë vendosur, janë sjellë disa vatanie dhe disa 10 jastek si le të themi materialet e para që ata i kanë sjellë këtu tek kjo lulishte dhe ndërkohë që pritet edhe çadra. Janë të vendosur sipas bisedës që pata më tepër për të vazhduar grevën e uris, pasi ata besojnë se kauza e tyre është e drejtë, është një çështje e gjithë shoqërisë shqiptare, pasi çdo familje sipas tyre janë të shumta ato familje që sot mund të kenë krye familjar dhe krye familjare që janë të larguar nga puna sipas tyre në mënyrë të padrejtë. Janë gjithë ato vendime të gjykatës të cilat janë marrë në favor të tyre, por nuk janë zbatuar, theksojnë ata nga qeveria. Pra janë marrë për rikthimin e tyre në punë, ndërkohë që janë gjyqe të fituara në gjykatën administrative, një pjesë e tyre edhe në gjykatën e apelit, ndërkohë që një pjesë e madhe se siç e kemi theksuar për gjatë gjithë këtyre kohëve, numri i të larguarve të paktën sipas shifrave të kësaj shoqate dhe të Partisë Demokratike shkon në rreth 7000, ndërkohë që qeveria ka folur deri tani për shifra të diku mbi 400, por duke ju referuar në punëzve civil po, që kanë këtë status. Qartë, ka pra një politike, pra ka deputet po, të Partisë numër, Demokratike atje? Është një numër i madh deputetësh të Partisë Demokratike, edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, gjithashtu ka edhe përfaqësues të shoqatës për mbrojtjen e konsumatorëve, por edhe të forumit të rinor të Partisë Demokratike. Për sa i përket pjesëmarrjes së forcave të rendit apo gjithçka është normal, kryeministria apo ruhet me sistemin normal të ruajtjes, pra nuk ka ndonjë mas tjetër. Jo, nuk duket se ka një masë tjetër, gjithçka është shumë e qetë, edhe kërkesa e protestuesve ka qenë për të mbajtur një protestë dhe për të zhvilluar grevën e tyre të urisë, në shenjë proteste prapë për mos kthimin e tyre në punë. Gjithçka duket shumë e qetë dhe presim tashmë vetëm momentin kur do të ngrihet çadra ku ata kanë vendosur të zhvillojnë grevën e tyre të urisë. Qartë. Merita, të falenderoj. Në lidhje të tjera ndoshta do doja që zyrtarisht të dija kërkesën zyrtare të cilën i kanë nisur kryeministrit Edi Rama, pikërisht shoqata e të larguarve nga puna dhe 10 personat që hyn sot në grevë. Po, Mirela, jemi interesuar dhe po, për këtë, megjithatë vetë grevistët dhe kryetaria e shoqatës Nertila Qazezi ka theksuar që në momentin kur zyrtarisht le të themi do të fillojë kjo grevë në çadër, do të bëhet edhe deklarata, do të jepen edhe shifra të sakta të personave që kanë përfituar rikthimin e tyre në punë, po vendimet e gjykatave nuk janë zbatuar. Të falenderoj Merita, ishim me Merita Haklajn në të lidhje të drejtpërdrejtë nga bulevardi i Tiranës, në krah të kryeministrisë. Pikërisht ka nisur greva, është marrë leja për nisjen e grevës, pritet nga momenti në moment të ngrihet çadra, të hyjnë 10 personat, të cilët janë vetë deklaruar se do të hyjnë në grevë dhe natyrisht ne do ta ndjekim në dinamik këtë zhvillim. Zonja Bregu, keni kontaktuar me ta pak më parë, çfarë impresioni të lanë këta persona me të cilët ju keni kontaktuar në drekë mos gaboj? Për saktësi të lajmit, ligji parashikon që policia e shtetit njoftohet kur një grup personash do të zhvillojnë dhe kanë vendosur për të zhvilluar një protest, një grevë, si në këtë rast një grevë urie. Preteksti me të cilën policia ka ndërhyrë për të larguar çadrën e cila ka mbritur pra për të krijuar këtë vend strehimi për grevistët e uris, ka qenë mosmarrja e lejes për vendosjen e çadrës. Një pretekst krejtësisht absurd për t'i dhënë vetes kohë dhe për të shkatruar dhe për të rritur presionin psikologjik ndaj atyre personave të cilët kanë vendosur të hyjnë në grevën e uris, pasi lejen për të vendosur këtë vend strehim provizor të tyre në jep bashkia dhe nuk e jep policia e shtetit.
Kur unë kam mbritur në orën rreth orës 16, pra basi i kam parë zhvillimet dhe protestën në media, e cila ka nisur nga ora 12 dhe më pas kundërhyrje dhe policia, kam gjetur të 10 përfaqësuesit të shoqatës drejtuesit të cilët kishin vendosur për të hyrë në grevë urie dhe sigurisht praninë e mediave, për të cilat duhet t'i falenderoj sepse prezenca e tyre ka shmangur edhe përdorimin e dhunës, pavarësisht fjalorit që sipas grevistëve ka qenë tërësisht jo vetëm i pamerituar, por dhe jo profesional dhe cënues për integritetin e tyre nga ana e policisë, por prania e mediave sigurisht që e krijon një situatë në cilën vetë kontrolli është më i madh. Është më i madh vetë kontrolli, se për transparencë kjo qeveri nuk pyet shumë. Kjo ishte situata në orën 16, bashkë me deputetet e tjerë të Partisë Demokratike të cilët kanë mbritur më pas. Kemi komunikuar me përfaqësuesit e policisë së shtetit, duke ju kërkuar që e para të lirohet nga komisariati shoferi i furgonit në cilin transportohet kjo çadër për grevistët, i cili është ende i ndaluar, pra të lirohet mjeti me cilin është transportuar kjo çadër dhe të rikthehet për të filluar grevën e urisë. Kjo është situata e cila nuk kap se të ketë asnjë gjë anormale. Ju dëgjova dhe ju që pyetët pak më parë me rritën nëse ka forca sigurie të shtuara pranë kryeministrisë. Forcat e sigurisë bëjnë mirë që të shkojnë të ndjekin ngjarjet aty ku zhvillohet krimi dhe në atë vend nuk ka ngjarje kriminale. Janë 10 qytetarë të këtij vendi, përfaqësues të një shoqate të larguarve nga puna, të cilët janë larguar në mënyrë të padrejtë nga administrata, madje ju mund të shihni se cili prej tyre kishte në dorë edhe lista emërore të institucioneve ku kanë punuar, ku largimi i tyre është bërë në grupe me 40-50 vet me radhë. Flas për të larguarit nga puna punonjës të këtij shteti, të cilët kanë qenë në punë ose me statusën në punë si civil, ose ku marrëdhënë të tyre të punës kanë qenë rregulluar me kodin e punës, pra janë administratë. Qartë. Natyrisht që do të ketë kritik të cilët mund të heqin një simetri mes grevës së të larguarve nga puna dhe grevës së deputetëve të Partisë Socialiste në vitin 2009, në mos gaboj, për vitin nuk jam shumë e saktë. 2010. Në 2010. Momentet janë pak a shumë të njëjta. Dhe atëherë e prisnim marrjen e statusit, edhe tani në qershor presim marrjen e statusit. Ka simetri mes këtyre, po përdornim metodën që të përdori dikur opozita e djeshme që sot është në pushtet? E para për të qenë e qartë, aty në qofë se ka një simetri për ngjarin, pra për grevën e urisë, duhet jetë simetria që çdo qytetar i këtij vendi ka të drejtë të protestojë dhe protesta duhet respektuar. Kjo ka ndodhur kur deputetët e Partisë Socialiste kanë vendosur të bllokojnë bulevardin qendror para zyrës së komunizmit. Jo në krah dhe para piramidës. Po, vendi ku janë vendosur. Po, atëre për ta vazhduar bisedën pak më tej, duhet thënë se ne kishim një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me Merita Hakline, e cila na njoftoi se të 10 personat që janë deklaruar për të hyrë në grevë do të hynë në grevë, pritet nga momenti në moment që të mbri aty çadra në të cilën do të futen 10 personat që unë thash pak më parë, janë nga shoqata e të larguarve nga puna, nga shoqata e të shkarkuarve nga puna, janë këto pamje të drejtë për drejta nga pikërisht në anë të kryeministrisë, me sa shohim praninë e politikës së djathtë, janë deputet të Partisë Demokratike, të cilët janë pranë personave, familjarëve të tyre, njerëzve që i mbështesin në këtë grevë që pritet të nisë zyrtarisht në momentin kur do të mbridhe çadra që do të vendoset, do të instalohet pra në krah të kryeministrisë. Këta persona jo vetëm që do të hyjnë në grevë, por do të zyrtarizojnë dhe kërkesën e tyre drejtuar kryeministrit Edi Rama, do të zyrtarizojnë të dhënat, emrat, të dhënat që ata disponojnë, siç e tha edhe gazetaria jon Merita Aklaj, është kjo shoqate e cila deklaron e mbështetur dhe nga Partia Demokratike se është 7000 numri i të larguarve nga administrata, ndërkohë që qeveria shqiptare jep një shifër të rreth 400 persona. Situata është e qetë në këto momente dhe do të vazhdoj bisedën me zonjën Bregu. Po, pra, simetria që përmenda pak më parë në pyetje. Për të vazhduar aty ku e lam. Pra kjo do të ishte e vetmja ngjashmëri ose standard me të cilin unë do doja që kjo qeveri e sotme, e cila ka protestuar duke bllokuar me goma, pa goma, djegura rrugët e Shqipërisë për muaj më radh, e cila ka protestuar për çështje pa çështje, të cilat në misionin e ardhshëm politikë i ka vërtetuar që nuk qëndronin. Deputetët e Partisë Socialiste dolën në grevë urie për një çështje e cila asnjëherë nuk u vërtetua si një ngjarje apo kauzë drejt politike. Hapja e kutive. Dhe ju kujtoj që në ato kohë Shqipëria prisë vendimin për liberalizimin e vizave dhe një nga sloganet ishte hap kutit, çliro vizat. Pra ishin një grup deputetësh, të cilët në një vendim politik të partisë së tyre, të urdhëruar nga kryetari i partisë së tyre, vendosën të hynin në grevë urie. Sot në grevë urie janë
dhe do të hynë 10 qytetarë shqiptarë, nuk e dim nëse do të jenë të vetmit dhe do të pasohen dhe nga të tjerë, por që nuk po hynë në grev urie sepse po i urdhron Partia Demokratike. Po hynë në grev urie për fëmijët e tyre. Po hynë në grev urie sepse janë larguar në mënyrë të padrejtë nga puna. Po hynë në grev urie sepse, dhe këtë besoj se e keni dëgjuar, po hynë në grev urie, jo sepse janë njerëz politikë të urdhëruar, por sepse po hynë për bukën e gojës së fëmijëve tyre. Janë pushuar në mënyrë të padrejtë nga puna. Dhe unë nuk besoj se ka ndonjë vepër më sublime se sa të kërkosh të drejtën tënde dhe bukën e fëmijëve tu. Qartë, por në një moment që ka një grev të tillë, mendoni mund ndikojnë në marrjen e statusit të vendit kandidat? Atëherë përsërisë edhe një herë. Ky është një vendim i qytetarëve të këtij vendi, në të cilin janë viktima të shkeljes së njërit prej kritereve kryesor të domosdoshëm, jo vetëm për marrjen e statusit të vendit kandidat, por për të proceduar më tej në gjithë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Respektimi i administratës publike, respektimi i të drejtave të qytetarëve të një vendi. Ata janë në grev sepse ju janë dhunuar të drejtat. Janë në grev dhe po kërkojnë që të respektohen dhe të trajtohen me të njëjtin nivel siç zbatohet ligji, vendimet e gjykatave në çdo vend evropian. Ky është standardi i qytetarisë dhe i demokracisë. Ai ishte standardi i deputetëve të Partisë Socialistës, i dhunës politike në kurrisë të fatëve të Shqipërisë. Ndaj ka një dallim shumë të madh. Ti kërkosh sot qytetarëve atyre të cilët nuk shkojnë dot në shtëpi për t'i buzëqeshur fëmijëve tyre, sepse në një ditë të bukur, edhe ai 1000 lekë për kokë që mund t'i binte me anë të rrogës për familjarët e tyre, një pjesë për tyre mbajnë edhe dy familje. Nuk e çojnë dot sepse në mënyrë arbitrare ju është ndërprer. Qartë. Është shumë e rëndë. Është një akuzë ose është dyfisht i rëndosh ata, përveç se të mos i lejosh të shtrojnë të drejtën e tyre për grev. 10 njerëzve shkarkuar nga puna pretendojnë kanë të drejtë. E kryesisë së shoqatës së të larguarve nga puna, e qytetarëve të këtij vendi të cilët janë dhunuar, e atyre që përfaqësojnë administratën publike dhe të punësuar të këtij vendi, që vetëm janë larguar në mënyrë arbitrare, por kanë fituar gjyqjet për të rikthyer në vendin e punës, dhe një nga detyrimet madhore që ka ky vend për të plotësuar, në rast se duhet heci përpara dhe të shkojë atje ku e ka kërkuar 23 vjet përpara në Evropë, është zbatoj vendimet e gjykatave. Të premten keni një protest. Cila është pritshmëria jote për këtë protest? Pritshmëria ime personale, që do të jetë një protest e cila edhe më e madhe dhe më masive se sa protesta e parë, le të themi masive e jona e datës 20 shkurt. E them këtë dhe nuk e kam bindje optimizmi apo sepse dua ta them për të rritur sa më shumë njerëz për ditën e premte. E them sepse situata e krimit, sikurse situata e largimit nga puna, është një situatë e cila i prek njerëzit shumë më tepër se sa iniciativa politike. Opozita ka ndërmarrë gjatë gjithë këtyre muajve iniciativa dhe kazuse apo kauza politike të cilat janë të qëndrueshme, sepse mbrojtja e institucioneve të pavarura, ruajtja për e institucioneve të pavarura e mos prekjes së pavarësisë së tyre, apo respektimi i vendimit të gjykatave, apo mos shkelja dhe mos sënimi i parimit të ndarjes së pushteteve, janë që të gjitha element të cilët qëndrojnë në luftën politike për cilën opozita ka misionin e saj për të shtruar. Por çështje më të prekshme se sa siguria e jetës së qytetarëve, e cila tronditet nga krimi çdo ditë, akoma më keq, çështje më të prekshme se sa krimi i organizuar, sepse krimi i organizuar organizohet, mbështetet, mbyllet syri, fshihet dora nga struktura shtetërore, që do të thotë se në rast një qytetar sot është i pambrojtur nga ai në cilin duhet shkojë edhe të bëjë një denoncim. Padashu këtu që të bëj me fajtë të gjithë punonjësit e policisë, por në rast se një qytetar nuk ka siguri që kryeministri i vendit, ministri, drejtori i përgjithshëm i policisë dhe të tjerët me radhë thonë të vërtetën në situatë alarmante krimi, sikurse është ajo që po ndodh kohët e fundit me trafikun e drogës, atëherë nuk kanë garanci se mund të mbrohen. Nuk kanë garanci se jeta e fëmijëve të tyre është e sigurt, nuk ka garanci asnjë nga ne se në rast se krimi kap shtetin, atëherë ai nesër mund të mos jetë prezant në shtëpinë e gjithë secilit. Zonja Brego, narkotrafiku ka qenë, narkotrafiku është. Si bëhet hartohet një strategji? Po ka qenë dhe në kohën tuaj, se nuk besoj se u bë këto 8 muaj vetëm. Narkotrafiku apo jo Lazarati ka qenë? Atëherë po flasim për nëse flasim hapur për mos kontroll territori nga kjo qeveri, nuk ka pasur kontroll territori dhe qeverinë tuaj. Po flasim për një çështje në fakt, ne po flasim për një çështje tjetër. Po flasim për një mosmarrje përgjegjësie të kryeministrit të vendit dhe për fshehje të vërtetës. Ky është minimumi i asaj çka ne mund të themi. Qartë, por mungesë është transparencë. Po, por është administrim politik, më falni. Ne qytetarët duan të dinë që ka qënë dhe është, si bëhet të mos jetë më. A mundet kjo me një strategji të përbashkët politike për te luftës politike të bëhet për të luftuar? Se shumë populiste si pyetje, po është...
Jo, as nuk e shoh dhe s'kam shqetësimin për të qenë pyetje populiste dhe as pyetje për të ngacmuar një përgjigje e cila mund të jetë reaksion i përgjithshëm për situatën. Nuk dua të të kontradiktoj, por unë nuk shoh asnjë paralele dhe asnjë situatë ngjashme midis asaj çka ishte Shqipëria para 2 vitesh dhe asaj çka është Shqipëria sot apo para një viti. Dhe më lejoni t'ja u them sepse. Të gjitha shifrat dhe të dhënat për luftën kundër trafikut të lëndëve narkotike, për luftën kundër krimit të organizuar në përgjithësi, të cilën në këtë studio mund ta kem thënë vetëm unë personalisht mbi 10 herë. Në detyrimet që na janë vënë përpara nga Bashkimi Evropian. Në rast se kishte një detyrim i cili të bënte të ndjeheshe krenar në çdo ballafaqim me palën evropiane, ku kishte konsensus të plot sepse kishte gatishmëri nga pala shqiptare për të arritur rezultate maksimale, ishte lufta kundër krimit të organizuar. E kam përsëritur, po them mbi 10 herë ndoshta vetëm këtu në ABC. Dhe kjo sepse të gjitha dëshmitë e partnerëve ndërkombëtar për luftën kundër krimit të organizuar, për luftën dhe për strukturat shqiptare të cilat luftonin krimin e organizuar kanë qenë maksimale. Ndaj për të bërë të lloj ndarje midis si ishte situata dhe si është, do t'ju kujtoja ose kërkoja mirësisht riktheshje të gjitha raporteve të ndërkombëtarve për luftën kundër krimit të organizuar. Në rast se situata e drogës, e trafikut të drogës, e mos kontrollit të kufive, qofshin këta detar, toksor, ajror, do të kishte qenë kjo që është sot, ju siguroj që qytetarët shqiptar një orë të vetme nuk do të kishin përfituar nga procesi liberalizimit të vizave. Sepse korrupsioni, administrata, prona private janë çështje shqetësuese si standarde evropiane për çdo vend të Bashkimit Evropian, kur gjykon ecurinë e një vendi si Shqipëria. Por krimi i organizuar, droga, arma, kriminalët cilët trafikojnë qendrën njerëzore, ju mbrin në qytetet e tyre, sepse krimi organizuar lëviz me mbështetje shtetërore. Ndaj në rast se situata e krimit organizuar, e narkotrafikut në këtë rast, por është shoqëruar dhe me trafiqe të tjera, do të kishte qenë ato shifra alarmante që është sot, ku Shqipëria jo në fjalët e opozitës shqiptare, por në fjalët e autoriteteve të huaja, të atyre të cilët janë porta pritëse e asaj droge që kalon sot nga Shqipëria, do të quhej dje autostradë e drogës, apo Kolumbia në mes të Evropës. E përsërisi siguroj një orë të vetme shqiptarët nuk do të kishin gëzuar liberalizimin e vizave. Dhe në rast se unë sot kam një shqetësim madhor për këtë situatë, bashkangjitur shqetësimit që ju thash, se situata e krimit të organizuar është një situatë e cila e nxjerr një vend tërësisht jashtë kontrollit. Pra, në momentin kur kapet shteti dhe kur krimi e përsëris me mosnjoje, me fshehje të vërtetës, me dëshirë për të mbyllur syrin, për të lejuar, qoftë dhe duke e ndihmuar dhe duke kontribuar në kryerjen e këtij krimi. Në rast se kjo situatë fshihet dhe në rast se kjo situatë nuk kontrollohet, ky është fundi i gjithë parametrave. Dhe është kërcënimi më i madh, po e përsëris, është kërcënimi më i madh për krah sigurisë së jetës së qytetarëve, është kërcënimi më i madh për procesin e liberalizimit të vizave sot. Uroj që të mos ndodhë një gjë e tillë, por në rast se kufit sistemi i menaxhuar i border control i kontrollit të kufive ka qenë një nga pikat kryesore në të cilat liberalizimi i vizave kaloi testin. Në rast se sot kjo gjë nuk funksionon, kufit e Shqipërisë në raportet të ndërkombëtarve do të rezultojnë të pasigurt, ky do të jetë alarmi më i madh i shqiptarëve, sepse mund të rrezikohet edhe një e drejtë e fituar tashmë, sikurse është ajo e fituar me mund, e lëvizjes së lirë të qytetarëve shqiptar. Dhe këtë mund ta arrini vetëm duke larguar Ramën, jo duke rrëzuar qeverinë? Kjo arrihet pikë së pari, këtu ka nevojë për të mbajtur një përgjegjësi politike. Nuk është tek as dëshirë për ndonjë hakmarrje politike, fakti që ne i themi kryeministrit të vendit që duhet të dorëhiqet. Është kërkesë për të mbajtur përgjegjësi politike. Pse themi ne për përgjegjësi politike? Sepse kjo ngjarje është trajtuar në mënyrën më banale të mundshme gjatë gjithë kohës. Do të kishte qenë krejtësisht ndryshe situata në rast se nga dita e parë kur opozita ka bërë akuzën në parlament ose më saktë ka kërkuar informacion nga qeveria, nëse qeveria ishte në dieni të zhvillimit pra se kishte trafik droge nga aerodromet shqiptare dhe kështu me radhë. Do të kishte qenë një situatë krejt tjetër në rast se nga ministria e mbrojtjes atko apo kryeministri i vendit do të kishin dhënë një përgjigje të tipit po e dëgjuam, do ta shqyrtojmë, është shqetësuese. Është një situatë në cilën të gjithë bashkë duhet jemi të shqetësuar. Tallja me situatën, fsheja e vërtetës, shmangja nga dhënia e llogarisë, opozita këtë të drejtë ka dhe këtë detyrë ka. Ti kërkoj llogari qeverisë. Përndryshe, hajta bëj qeveria dhe kontrollin e vetes, edhe le të pretendojnë që i plotësojnë standardet. Çështja dhe kthimi i situatës në një situatë e cila u bë qesharake,
me përgjigjet për mushkonja, cilat fatkesisht vazhdojnë sot si një spin i situatës politike për ta tjetërsuar mesazhin kryesor. Për të mbritur deri në fund të kaji avion që ra nga qielli, nuk e quam ne avionin në divjak. Kjo ju dha të gjithëve dhe atyre që ishin më mosbesues dhe atyre që ndoshta mund kishin qenë më skeptik për deklaratat e opozitës, ju ngjalli të gjithëve hijen e madhe të dyshimit se këtu ka diçka që ndodh dhe fshihet. E konfirmuar kjo më pas nga të gjitha deklaratat kontradiktore të përfaqësuesve më të lartë shtetit. Ndryshe drejtori i përgjithshëm i policisë, ndryshe ministri i brendshëm, ndryshe fjalimin e tij kryeministri, i cili në fakt nuk dha detaje, por vetëm kërkoi t'i bindë shqiptarët që ka akoma dashuri për vendin dhe i do ata akoma shumë, pra nuk ka një trajtim politik të ngjarjes. Për këtë arsye ne kemi kërkuar përgjegjësinë politike. Përgjegjësia politike i takon kryeministrit të vendit. Zonja Bregu, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndatë me shikuesin ABC News. Faleminderit juve dhe jam e bindur që ditën e premte në orën 11 do të keni live shumë të mira nga bulevardi dhe nga protesta e opozitës. Do jemi në transmetim të drejtë për drejtë, nuk shpëton asnjë lajm këtu te ne, kështu që edhe mirë bëni të keni shumë krane se nuk do arrini ta kapni. Deri ku do të jenë qytetarët? Ju falenderoj. Faleminderit.